Që ju me ardhë me një kandidat konsensual, i cili është përtej lidhjeve me partitë politike, edhe Kosovës me i ofru një kryetar të partisë, një kryetar të vendit, i cili do të reprezentonte një spektër ma të gjerë, Jashtë partive politike. Jashtë partive. Ku peshet pa asnjë afiliencë. Sepse, nëse lëshohemi në kandidat partijak, nuk mendoj që i takon Lidhjes Demokratike, as Partisë po, Demokratike. S'është ndaluar. Po s'ka kuptim, është delegjitimim. Jo, po s'do të thotë që është delegjitimim. Jo, jo, s'ka të O zoti. Jo, jo, është gabim totalisht. S'ka të bëj kjo me delegjitimim. Po do më shtim ti po gabim. Kur vend nuk e kandidati për president ose presidenti nuk garon zgjedhje. Nuk është e supozuar që garon zgjedhje. Ma një pyetje zoti. Është sakrilegj. Zoti Masa, është sakrilegj t'i ofrohet LDK-së se PDK-së. Jo, shiko, shiko ku e loja. Jo, nuk është sakrilegj, po ku e loja? Është delegjitimim. Jo, jo, s'ka delegjitimim. Ne kemi zoti në vitin 2000. Ajo mund të ishte kanë pas koalicion LDK-ja me PDK, kanë bërë marrëveshje, kanë bërë bashkëqeverisje, LDK-ja si parti e dytë ka marrë kryeministrin, PDK-ja si parti e parë ka marrë presidentin. Po krahasimi ashtu, krahasimi është parlamentarizmi. Kështu funksionon parlamentarizmi. Është krahasim banal tjetër parlamentarizmi. Ju çka jeni me mbrojt në studio, vetëvendosjen, edhe rregullat e parlamentarizmit në botë, mundohen me ndryshue. Shikoj çka ndodh këtu, se kjo është lojë e flliqt, është shumë e flliqt. Albin Kurti është pazarxhia më i keq që ekziston. Pazarxhia më i keq. Pazarxhia, pazarxhia ti. Nëse takimi i parë ka ndodh Abdixhiku e Kurti. Edhe është diskutu. Abdixhiku ka thonë, jemi për ose për marrëveshje politike ose për president konsensual. Nëse Albin Kurti ka dashur në atë kohë marrëveshje politike me LDK-n, s'ka pas nevojë me mashtru këtë popull për president konsensual, po me vazhdu negociatat me LDK-n, me thonë po dojnë ajo marrëveshje koalicioni, ja japim këto ministri, këto pozicione, unë e du presidentin, ndoshta LDK-ja kish pranu, se kishin diskutu, i kishin shterë krejt ato, po nuk e ka dashur. Ditën e fundit, S'është e fundit. Ditën e fundit sa kem sepse po jo ditë ka afat. Po le javën ti. Me pas vullnet për dy orë krye kjo punë. Po nuk po pranoj me ndërhy, e ku po po ndërhy masane? Po te po ndërhy vazhdimisht më shumë. Gje kur ti kuptimi mas po ti fol. Mas po ti fol. Po e vërtet ju ka mat, ju ka mat me kronometër. Jam i Deçanit, po kam më shumë nevojë me jap hapësirë Armend Zemën se po.